Shikur se të ndëruar, mirë se takohemi në emisionin tanë të, të radhës kështu fliste Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemi me hadithin të cilën e trasmetan Enes ibn Maliki se pe kameri sallallahu alaihi wasallam ka thanë Allahu gëzohet me pëndimin e robit e vetë kur pëndohet sa nda njeri pë jush i cili ka odhutuar me devën e ti në shkretetir e ju humbet devja në të është i gjithë ushqimi edhe pija. E kërkan edhe i humë shpresat që do të gjej, dhe kështu që vjen në njën e një lisit dhe dhe poshan, pas, pa prit e she devën e cila është ardhë para, para tina, dhe ngritet në këmbë, e kap devën për litarin e saj, edhe nga gëzimi i madhë dhe bërtet, o zoti im, ti e robi im, e unë jam zoti jëtë shprehet në këtë formë për gëzimit të madh edhe pse ai gaban. Në këtë hadith të pejgamberit alayhi e kanë transmetuar Imam Buhariu e kanë përmendur Imam Buhariu në koleksionin e tij edhe Imam Muslimi në koleksionin e tij. Para se të fillojmë në shtjellimin e hadithit të pejgamberit alayhi do të ndalim në pika të shkurta të flasim në një kronologji shumë të shkurtër Transmitusi në transmitusin e këti hadithit, i cili është Anas ibn, Anas ibn Nadr el Malik el Khazreji, i cili ka lindur në Medine, edhe në moshën e ti të duke qenë si i vogël e pranan fejnë islame. Dhe kështu që duke qenë në moshën dhe dveqare, nana e ti e sjell të këpekambere a.s. dhe i thëtë, ja Rasul Allah, kjo është enesi djali jutë dhe do tjetë shërptori i yti dhe lutë Zotin për të. Dhe kështu që pejgamberi alayhi salam e lut Allahun xhaleshanhu për Enesin me këtë dua. O Zoti im, shtaja pasurinë te ati, shtoja e ati dhe jepi bereqet në shëndet edhe në jetën e ti dhe bere pe banorve të gjennetit. Enes ibn Maliki, si shtam, si vogël ka qenë shërptori pe kamerit a.s. Edhe parat pe kamerit a.s. me ka porositur o djalash, rruj sekretet e mija që të jesh besimtar. Dhe kështu që Enesi të rëgën për veten e ti, se gjdoherë nëna e ti, edhe nënat e besimtarëve gratë e peka mberit a.s. kanë qenë kërështare që t'ja të rëgën Enesi disa sekretet e peka mberit a.s por ai asnjëherë nuk ka pranuar që të tregon sekretet e pejgamberit alayhis salam duke i qendruar bes premtimit të cilën ja kishte hapur pejgamberit sallallahu alaihi wasalam. Enesi nuk është i njohur në atë kuptimin që ka transmetuar shumë hadithe, siç është Abu Huraira dhe Aisha ka transmetuar hadithe më pak se sa sahabët e tjerë, për arsye se ka pasur frikë që mos po transmeton diçka për pejgamberin e Islam, i cila nuk është prej saj. Gjithashtu Enesi ka marr pjesë në shumë lufta me pejgamberin e Islam, saqë dietar e ka nëmruar 8 për tëre të cilat ka marrë pjesë në luft me pekamberin e selam, e në mesin e tëre ka marrë pjesë edhe në luften e bedrit. Këtë flasim për vlerën e ti, mësë mirin atë rëkan E, rastin kur Thebit El Bonani ka shkuar që ta vizetaj ena Ibn si Malikin dhe ka hyu në dhomën e ti dhe i ka thonë sytë e tu e kanë pa pe kamberin Alehi kjo është përgjigjër pohë dhe ka marë e ka puthur që në të dy syt. pastaj i ka thonë kënë bëtuja kanë hecur që tja plëcoj nevojat vojat pe kamberit Alehi kjo është përgjigjër pohë dhe ka marrë, ja ka puthur që të dy këmbët. Pastaj i ka thon duart të tuaja i kanë shërbyr pejgamberit alay salam që të merr avdes, ai është përgjigjur po. Dhe i ka puthur ja ka puthur që të dy duart. Dhe Enesi i thot o Thabit, saher herë që i çitsha abdes që të merrte pejgamberi alay salam ose sa herë që i shërbeja pejgamberit alay salam, ai më thonte O djalash, sa her që ti të mesh avdes në formën më të mirë, dije se do të shtohet një pjesë e jetës sate. Për hape selamin në mesin e shëshqisë të ndë, që të shtohen të mirë aty, dhe shpeshta në ledzimin e Kur'anit, se më të vërtet shpeshtimi i ledzimit e Kur'anit ta mundësan që ditën e gjykimit on dhe Kur'ani të vim dërmjetësues për ty në ditën e gjikimit, sikurse jon edhe këto dy gishta të afërtan njëra me tjetrën. Nëse vlerat e nëse për malikit janë të mdhaja, vetë faktin se ka qenë njëri për shërptorëve të për kamrejt e lësilam dhe i ka shërbyrë në formë më matë mirë. Sa që të rëkën se si a ka shërbyrë për kamrejt e lësilam dhe së dhe ka pasur për kamrejt e lësilam me të, kur thëtë asë njëherë për kamrejt nuk më ka ofenduar, as që më ka shajtur, sa që as njëherë pamin e ti të jash me pekamberi a.s. nuk e kë ka ndryshuar, kur unë nuk kanë qenë i ndryshuashëm dhe ti. Pekamberi a.s. e ka dashtur këtë pamas, dhe kështë që Enes Ibn Maliki ka jetuar ma te përse 100 qenë vite, dhe ka vdekur në Basra, dhe është pej sahabëve të mbram, i cili ka vdekur në Basra kjo është vetëm një kronologji e shkurt për jetën e Enes ibn Malikit, transmetuesit e këtij hadithi. Tash do ndalemi të shpjegojmë pak të për hadithin. Një njeri Allahu te lashanehu gëzohet për pendimin e robit të vet, më shumë se sa që një njeri i cili ka marrë udhëtim të tij në një vend të panjohur, në një vend të rrezikshëm, që në çdo moment ka mundësi që të kanoset rreziki pe në forma të ndryshme. Dhe ushqimi i ti, tij, i cili ka qenë devën e tij i humbet. Dhe ai zgënjehet për jetën e tij, zgënjehet se si do të ketë armën e tij. Dhe kështu që ulet të poshoj në hijen e një lisit dhe pa prizmat kur njeriu i ka humbur që të gjitha shpresat nuk din se ka do të anaj në gjathas apo majtas që të gjenë rrug dalje për vazhdimin e rrugës e ti, në ato momente i paracit e devja edhe ajnë nga gëzimi i madh, nga gëzimi i madh, i cili kur të she, atëher e pën një skandal në të shprejhër e ti, ose e pën në të shprejhër e ti, kur thët duke e lutër zotin, duke më bështetër zotit, o zoti im, ti e robi im, e unë jam zoti juaj. Kjo është e hadithi i pejgamberit alayhis salam, gjithashtu ky hadith i pejgamberit alayhis salam përmban në vete shumë domethënie të mëdha, të cilat i shërbejnë besimtarit në përditshmërinë e tij. Pra, pikave të cilat aludon dhe tregon ky hadith e pejgamberit alayhis salam se Zoti xhaleshanu gëzohet pa mas në kur robi i tij pendohet dhe kthehet në rrugën e tij. Nuk do të thotë që Zoti xhaleshanu është i nevojshëm për rob për veprat e robëve të tij. Allahu xhashanuhu është i pasur ndaj kësaj, por gëzohet për që Allahu xhashanuhu është bujar. Në këtu vjen shprehje bujaria e Zotit xhashanuhu. Në këtu vjen shprehje fisnikria e Allahu xhashanuhu dhe dashurinë të cilën e ka ndaj robëve të tij, që të jenë në rrugën e drejtë që të jenë në rrugën e vërtet, e mos jenë për atyre të cilët lajthiten djathas apo majtas. Gjithashtu, kjo hadith inkurajan besimtarët që të pëndohen. Pse njërzit duhet të pëndohen? Për arsye se si cili krijes, në, se, o, si njeri, në vetë vetën e ti është i daptë. Edhe parat gabimet janë të natyrave të ndryshme. Si që janë gabimet të cilat njëriu nuk i kryen obligimet e Zotit. Këto janë me katët e mla, si kurse është mos falja e namazit, që është gabim i madh ose mos agjerimi e të ngjashme. Pastaj kemi gabime të cilat janë të natyrave të robit me vetveten e tij, siç është kur robi përdor një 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 gjë e cila është e ndaluar me sipas udhëzimeve të Zotit që si sikurse është e pirja e alkoolit e të ngjashme. Pastaj e kemi gabime të cilat ka të bëjë në raport robi me robin, njeriu me njeriu, kur njeriu Në për shembull, kur njeriu e ofendon dikën, kur njeriu e shan dikën, kur njeriu nuk i haron ndjenat e tjera, faktikisht ai gabon. Nëse i marrim këto 3 lloje të mëkateve të natyrave të ndëshme, detyrimisht secili njeri do të gabojë si njërin prej këtyreve. Ather duhet të ndihnë të nevojshme se së si cili njëri ka nevojt që të pëndohet, se së si cili njëri ka nevojt që të kërkën falje të ka Allah Gjëshanë hu për gabimet të cilat i din edhe për ato të cilat nuk i din. E këj hadith i pikambejt a.s. i në kërë janë besimtarit që vazhdimisht duhet të e, duhet të pëndohen se kjo është në të e robit edhe është atë natë moment kër robi robit pëndohet dhe këthejt të këzotit lëshan hu, a i do tjetë për të këzuar të këllahu gjelëshan Ky hadith pe i pejgamberit alayhis salam tregon ne gëzimin e Zotit xhaleshanuh, që do thot Allahu xhaleshanuh gëzohet, Allahu xhaleshanuh hidhrohet, Allahu xhaleshanuh dan, Allahu xhaleshanuh uren. Do thot këtu tregon cilësit e Zotit xhaleshanuh, por Gëzimi i Zotë Gjeleshanë hu nuk duhet të kuptojmë gëzimin e Zotë Gjeleshanë hu si gëzimin e kërjesave. Gëzimi i të kanë vetëm ashtu si i përket madhërisë Allahu Gjeleshan hu. Edhe për Allahu në Kuran ka thanë, në se kemi i thli hi shenjë, Allahu nuk i përgjasan asgjë. Besimtari e pohan edhe besan gëzimin e Zotë Gjeleshan hu, po nuk gëzan që gëzimin Allahu Gjeleshan hu të përgjasan me gëzimin e kryesave. Se Allahu Gjeleshan hu është, është ai Allahu absolut me të gjithat e citë e tina me të gjitha cilësitë e tjera të larta dhe absolute. Gjithashtu hadithi tregon se robi kur gabon, jet fjalimit të tij ose gjatë ndonjë veprat e tij pa qëllim, atëherë Allahu xhallashanuhu nuk e men në përgjithësi për këtë veprë, Për arsye se Allahu në Kur'an thotë La ju akhidhukum Allahu bil i fi e imanikum, walakin ju akhidhukum bima kesebet kulubukum. Allahu nuk ju menë në përgjithësi për gabimet të cilët i kini bojt gjatë betimeve tuja, po ju menë në përgjithësi për atë të cilën i kini bojt me qëllim. A thëtë se në doni njeri, gjdovej për të cilën e bojt njeri, pa qëllim edhe pa zemët, a faktikisht Allahu nuk ju menë në përgjithësi për atë po i Allahu dhe shanë huja falë. Në këtë kontest, e kemi hadithin e pejka mbejta në islam. Se kë njeri është gëzuar pa maskë, e gëzimi i pa maskë e ka shtu që të thëthë një fjalë, e cila ajo fjalë e qëtë prej besimit. Ka thënë se unë jam zoti ytë e ti e robë imë. Faktikisht, si fjalë në të kuptimin e kufrit edhe mos besimit është për i fjallëve më të mëla, por pasi që në ka qenë në gabimi i ti dhe gëzimi i ti dhe nuk ka qenë i vëmensëm se shka është duke thënë, atër Allahu Gjellëshanë në hu e ka falur edhe nuk e ka marru në përgjësi për fjallën të cilin a e ka thënë. Njëriu duhet të ponan edhe duhet të jetë i vëmensëm, që shdo për të cilin e vepran nuk duhet të jetë në kundështim me ligjin Allah Gjëshanë hu, që ajtë largohat për rahmetit e Allah Subhanahu wa Ta'ala po do të punon vepra të cilat e afrojnë pran Allah xhaleshanu. Njëri u as më shumë që afrohet pran Allah xhaleshanu, Allah as më shumë e don atë. Sikurse shembullin të cilën e ka përmendur Ibn al-Qayyim, rasin e një nane e cila ka qenë e hidhur dhe e zemëruar në djalin e saj dhe për zemërimit të madh e merr djalin e saj dhe e largon prej shtëpisë dhe ja mbyll derën. Dhe kështu që djali i saj kërkon strehim djathtas duke kërkuar në shtëpia të, ndryshm, të ndryshme, pa askush të ke pranan, gjithashtu kërkon në vende të ndryshme, prapse prap, prap detyrohet djali që të kthehet te nana e tij dhe të kërkon strehim te nana. Dhe nana nuk e hap derën, se nuk i din që djali ti ka pran e din se djali ti, i tij ka ardhur pran shtëpisë së tij pa derën se së saj, dhe kështu që afrohet tek pragu i shtëpisë në atë formë i, i mërzitur me zemër të lënduar pse e ka hidhruar nanën dhe në atë form e merr gjumi. Dhe nana pa prit duke mos ditur se djali i saj është tek pragu i shtëpisë, e hap derën dhe e sheh djalin e saj në gjendje jo të mirë. Dhe mërzitet shumë dhe më një e merr në gjoks djalin e saj duke i thënë: "O djali, pse ti nuk je i ndëgjuar ndaj meje? Pse ti nuk je i kujdesur ndaj meje?" Kush është ai i cili të bën për pas meje? Atëherë, duhet jesh i kujdesshëm ndaj meje. E prat pe kamin e alayhis salam ka thon Allahu është më i mëshirshëm për robërit e tij se sa nëna që është e mëshirshme për djalin apo evladin e saj. Njëu duhet të përshpejtoj sa më shpejt në kërkimin e faljes të pendohet për gabimet e tij. Se dietarët kanë thën ku njeriu e bën një gabim dhe nuk pendohet për të, faktikisht ai ka bë edhe një mëkat të tjetër. Me vetë dënimi i pendimit llogaritet sipas dietarëve islam, llogaritet gabim. E para kur njeriu e bën një gabim, pa më parasysh, a gabim i madh apo është i gabim i natyrave të tjera, duhet të kërkon falje. E nuk duhet që gabim që gabimit e tij të jap hapësinë që të përsërit me gabim të tjetër, i cili është mos kërkimi i falës dhe mos të penduarit e tij pran Allahut xhaleshanuh. Kjo është që njeriu duhet të merr këtë hadith të pejgamberit alayhis salam si bazë në jetën e tij, në përditshmërinë e tij, edhe sa është që të ka të dinë se kur pendohet ai, Allahu xhaleshanuhu e bën të gëzuoshëm edhe bën që ai të jetë për robëve të pranuar tek Allahu xhaleshanuhu. Pra shenjave që njeriu e din se pendimi i ti tij është i drejtë, pendimi i ti tij është i sinqertë, është kur njeriu gaban dhe pendohet dhe ai zemr në zemrën ti, e tij e vrejn një lëndim dhe e vrejn një thyrje të zemrës e tij e cila i përket vetëm se gabimtarit i përket vetëm se gjynaqarit e as kuj tjerit ka arë një njeri të këpik ambiri a.s. dhe i ka than ja rasul Allah do njeri për njeve gaban për kambiri a.s. i tha i shënohat atina por i tha a i kërkën falje dhe pëndohet Pejgamberi alayhis salam i tha, "I falet atij." Ai prap po për e përsërit. Ja Rasulullah. Donjeri pe neve gaban. Pejgamberi alayhis salam i tha, "I shënohet, i shkruhet atina." Por ai prap kërkon falje dhe pendohet. Pejgamberi alayhis salam i tha, "Atina prap i falet." Allahu dhe shanuhu thot pejgamberi alayhis salam, "Vazhdan tu afal juve gabimet derisa ju të mos lodhni." Faktikisht që njeriu ky hadith i pejgamberit alayhis salam tregon se njeriu ku nuk duhet të ngopet duke kërkuar falje Allahu xhashanu, ku nuk duhet të ndij veten të teprum para Allahu xhashanu duke kërkuar falje. Se ne si njerëz vazhdimisht gabojmë edhe për atë kemi nevoj që vazhdimisht të kërkojmë falje Allahu Gjelesha në hu. Dhe kanë ardhët e një djetarë dhe kanë thanë, a nuk është tërpë për neve që vazhdimisht i kërkojnë falje, Allahu o gjelesha në hum për gabimet tona, a i gjithashtu në i fal, e ne prap të gabojmë të njëtet gabime për të cilat i kemi kërkuar falje, Allahu o gjelesha në hum, a i tha, kjo është dëshira e shejtanit, kjo është dëshira e iblisit, që t'ju largën juve, që t'ju drivijen juve për rrugës e vërtet, që ju mështë i kërkën një fali Allahot Gjeleshanu, që ju të mështë ndini nevoj për pëndim, duke arsituar se kemi të para Allah e Gjëshanu që po kërkojmë falë prap gabimet e njëta po e bomë. Po kjo, asesi nuk i lenë penges besimtarit që ajë mështë të kërkan falje para Allah e Gjëshanu po faktikisht të kërkan falje të këthet ka Allah pse Allah e Gjëshanu hu është ajë cili i falë gabimet e tina gjatë ditës edhe një, gjatë nazës. Pra të ka thonë pejkamberi a.s. Allahu e shtrinë dorën e ti gjatë natës që t'i falë gabimtarët e ditës. Gjithashtu e shtrinë dorën e ti gjatë ditës që t'i falë gabimtarët e cilët bojnë gjatë natës. Faktikisht njëri është në sfidë me Allahun Gjeleshanu. Allahu e sfidën regullisht besimtarën për gabimet e tina. Që njëri u regullisht duhet t'i kërkën fali Allahun Gjeleshanu. Allahu në gjdo moment, në gjdo ko, dhe në gjdo qastë i pranan falet pe rrobave të tij, i fal gabimet të tjera, i mëshiron ata duke i udhëzuar në rrugën e drejtë, në rrugën dhe të cilën në rrugën e Zotit xhaleshanuhu. Gjithashtu kemi hadith të tjetër të pejgamberit alayhis salam ku thotë prej lumturis e një robit është kur robi kërkon falje tek Allahu xhaleshanuhu. Pe lumturis të një njeriu është kur ai ndihen nevojë që të kthehet ka Allahu xhashanhu dhe të kërkon falje për veprat e tina. Gjithashtu kemi disa gjëra të cilat e ndihmojnë në robin që të kërkon falje. Pra gjëra më kryesore ose pe pika më kryesore të cilat e ndihmojnë në robin që të kthehet ka Allahu xhashanhu që ai të jetë i sinqert në pendimin e tij. Robi duhet të jetë i sinqert për pendimin e tij. Kjo sinqeriteti e ndihmon shumë besimtarin që ai të jetë ndin, të jetë ndin të nevojshme, rregullisht ti kërkon falje Allahut xhaleshanhu. Gjithashtu e kemi që zemra e besimtarit të jetë e mbushur me dashurinë ndaj Allahut xhaleshanhu. E nëse zemra e besimtarit është e mbushur me dashurinë ndaj Allahut, dhe atëherë kur ai gaban dhe din se çu ky gabim e hidhren Allahun xhela shanuhu ai automatikisht do të kthehet, do të pendohet, do të përulet, do të jetë i përkushtueshëm për herave të tjera që mos të gaboj gabimin e të cilin e ka bë herën e parë. Gjithashtu përpjekja. Allahu në Kur'an thot: "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Dhe ata të cilët kanë luftuar për hir tonin, ne do t'i udhëzojmë në rrugët tona. Kur ti përpjekesh, kur ti mundohesh, që ti jesh më i afërt me Allahun, kur ti mundohesh që të kërkosh falje para Allahut dhe lëshanehu, atë Allahu dhe lëshanehu, që ti po mundohesh, Allahu do të udhëzon ty në rrugën e drejtë. Se vetë fakti, njeriu duhet të merr hapin e parë iniciativën e parë, pastaj Allahu xhallahu shanuhu kur është se njeriu vet është iniciator, është vet ai i cili shpreh vullnetin e tij, që ti kryen, që ti të më afër me Allahun xhashanu, atë detyrimisht Allah xhashanu do të dën dhe do të afroj, sikurse e kemi hadithin e pejgamberit alayhis salam kur Në njëri, nësi i afrot Allah një pëllëm, Allah i afrot atina në sa një bërëll, nësi a i afrot Allah sa një bërëll, Allah dhëtë i afrot ati në gjatsisa dora, ose nësi një njëri i afrot Allah duke hez, Allah i afrot atina duke vapuar, faktikisht Allahu Gjershanu regullisht është ma afer në njëreut, se sa ma afer njëreut, kështu që njëreut ka nevoj regullisht të këtheje të kë Allahu Gjershanu. Gjithashtu pe pikave të cilat e ndihmojnë në robin që të pëndohet, është më shpresimi për një jetë gjatë, ose më zgarantimi ti që dhe të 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 Gjithashtu në një thani të pekambejt a.s. e kemi, jeto nëse je në mëngjez, mos e prit mbramjen, edhe nëse je në mbramje, mos e prit mëngjezin. Që do thot që njëriu në gjdo një moment ka mundësi që ti ekspozohet të në gjdo moment ka mundësi që të balafachohet me vdeken, atër nëse nuk është i pëntuar, jet, jetë ati do të përfundoj jo në të mirë, jetë ati do të përfundoj në të keqë.

Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shikus të nëruar, mirë se u këthymë në pjesën e dytë të emisionit kështu fliste Rasulullah sallallahu alaihi wa Tash të të flasim për disa pika, ose rrët disa qështjeve, ose rrët një problemit, i cili është që shumë për njerëzve dëshirojnë të pëndohen, por para vetit i qesin disa pengesa të jo arsueshme e të cilat janë shkak që ata të mos të pendohen. Një prej pikave të cilat i qesin njerëz ose gabimtarët është vonimi i pendimit. Realisht vonimi i pendimit është një gabim shumë i madh që njerëzit në atë moment kur gabojnë duhet të pendohen. Se pejgamberi sallallahu e wasallam ka thënë kur njeriu gaban në zemrën e tij do të jetë një pikë e zezë dhe nëse ai kërkon falje edhe pendohet për të ajo do të shlyhet dhe do të largohet pse zemrës së tij por nëse ai nuk pendohet dhe nuk kërkon falje për atë mëkat që në kabar, bërë dhe ajo pikë e zezë fillan duke u përhapur dera sa bolan të ambolan të tër zemrën dhe kështu që e tër zemra ti do të mbështjellët ose zemra ti do të smut ose zemra ti do të vdes dhe nuk do të ndij kësh ardhe për gabimet dhe mëkatet e tjera i të cilat do të bëj po sikur se ai në fillim ti men masën preventive dhe të kërkon falje atëherë zemra ti do të jetë e pastër zemra ti nëse e do të gaboj gabim tjetër të të zemra ti do të ndij përkundazi ai i cili e ka mëkatet e tij t'ja mbolaj të tërë zemrën, t'ja përshjel të tërë zemrën, si kurse dhe ka thonë Zotë i Lëshanë në hunë në Kur'an, jo, asesi, zemrët të tërë i kanë të mbështjelora, me përshkak të asajt të cilët kanë veprua, dhe thotë se zemrët të tërë i kanë të mbështjelora për gabimeve, për mekateve, për gjënaheve, për zullumeve, për padrecive të cilët i kanë ba, dhe kështu që ata nuk ndinë asgjën e zemrët të tëre. Zemrët të tëre janë të vdekura. Edhe sahër dhe kështu që gabimet e tyre është bë për ditëshmëri e tyre, është bë jetë e tyre që ata të gabojnë edhe të ndinë vetën në komad, të ndinë vetën normal, të ndinë vetën në gjithë dhe të natëshëm, edhe pse ata vazhdimisht, vazhdimisht të gabojnë. Kjo është për ditëshmëri e jona, të cilën e shohim në mesin tonë, të cilën e shohim në rethin tonë, për njerëzve të cilët gabojnë edhe nuk ndinë në voj të kërkojnë falje para Allahu Gjeleshan hum. Gjithashtu, pe gabimeve, që njerëzit nuk përndonë, është se thonë nëse tash shpendohem prap do të kthehem në të njëjtat gabime. Njeriu duhet të ndijë nevojën që të pendohet tek Allahu xhaleshanuhu. Pa më parasysh se a do të kthehet apo nuk do të kthehet, kjo nuk varet tek ai. Se nëse ai pendohet edhe në ndoshta do të ballafaqohet me vdekjen, ai do të shkon tek Allahu xhaleshanuhu i penduar për mëkatin më e tij ndërsa Allahu na rujt, nëse ai nuk është penduar dhe është ballafaquar dhe ka ardhur vdekja atina, ai ka shkuar tek Allahu xhaleshanu gabimtar. Në atë moment kur ai gaban, duhet të ndi veten e tij që ka nevojë të pendohet. Se realisht gabimet nuk duhet të shëqej të mdhaja apo të vogle, po gabimet duhet të shëqej se kujt është duke i bërë gjëna, është duke i bërë gjëna kërjusit. Allahu Gjelesha në hu, foqi të foqishmit absolut i cili do të para të cilit do të jap llogari se cila krijes. Gjithashtu edhe pe pengesave që njerëzit nuk pendohen është se jetojnë në një rreth, jetojnë në një shoqëri e cila i përqesh dhe janë mësu me një fond, janë mësuar që të shohin në një fond të jetuarit e tij. Janë mësu që të shohin në gabime, janë mësu që të shohin në harame të ndryshme, në vende të ndryshme publike në të cilat është ndaluar për një besimtar të qëndrojë në të, edhe ata thotë nëse unë nuk qëndroj në ato vend, ata do të më përçeshin, do të tallen me mua, do të më injorojnë edhe duke u bazuar në dëshirat e tyre, duke u bazuar në ata që ata mendojnë, ai mbet si gabimtar, mbet si gjunaqar, edhe në këtë form i tërjeta e tina i kalan si gabimtar, duke mos u këthyër tek Allahu xhashanhu vetëm me vetëm pse njerëzit kështu thonë. Jo për diçka tjetër, vetëm se vetëm njerëzit kështu përqeshin, tallen edhe e lën që të kthehet e, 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 e konsideron Matemlai njerzit se sa Allahu xhaneshanu edhe kjo është një defekt shumë i madh për njerëzit që nuk kthehen tek Allahu xhallahu anhu, po njeriu duhet të ketë bindjen se rruga e vërtetë është rruga e Zotit, është rruga e Allahut, nuk ka rrugë të tjetër të vërtetë. Po pas kësaj rruge, këtë rrugë duhet të ndjekim, këtë rrugë, kësaj rruge duhet të besojmë, pa më parasysh dëshirat dhe qëllimet e njerëzve, neve njerëzit absolutisht nuk duhet që të na nuk na lojnë për shtypje, po ne të pasojmë rrugën e Allahut xhallahu Gjithashtu pe gjërave të cilat njerëzit e shtuin që mos të pëndohen, kemi për njerëzve të cilat jonë në pozitat të ndryshme, gëzojnë një autoritet të caktuar, dhe në atë moment kur kërkohet për tëre dhe të këshilohen, që të këthejnë ka rruga Allahu Gjelashanu hu, ata e pranojnë se kjo është rruga e vërtet, por kanë frikë se në atë pozitë kër e kanë arritur edhe pse nuk e kanë arritur në formë të ndeshme, në mënyrë të ndeshme, prap kanë frikë për të se mos pi humbur ajo pozit për arsye se e, e njerëzve në veçati i një grupi të caktuar është se nëse ti je si besimtar, je i prapambetur ose nuk je me kohën, nuk je me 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 rrethana të cilat po zhvillohen në vende të caktuara edhe për ti i kthy shumë për mbrapa. Edhe në këtë fond kjo është thënë atë që mos të pendohet dhe mos të kthehet ka Allahu xhaleshanu për arsye se ka frikë që hum pozitën të cilën ja ka besuar shoqëria e tij. Gjithashtu prej arsyeve të tjera që njerëzit nuk pendohen është se gabimet e të tyre i mbështesin në faljen e Allahu xhaleshanu. Sikurse e kemi ajetin kuranor, më të vërtetë Zoti është falës i madh dhe mëshirues i madh. Realisht Allahu është ai i cili fal shumë, ai i cili mëshiron shumë. Por edhe anën tjetër duhet të shiqojmë edhe versete tjera kuranore, ku thotë Allahu xhashanuhu dhe njoftoi ti robrit e mi se me të vërtet dënimi im është shumë i ashpër dhe i dhimbshëm, por edhe mëshira ime është e madhe. Njëriu, duhet të punojë të ketë frikë zotë gjithë shanëhu, edhe nuk duhet të gabojë duke u nisur nga ajo se falja e Allahut dhe lëshanu është shumë e madhe. Realisht fjala e Allahut është shumë e madhe, por njeriu para prakisht duhet të pendohet, duhet të kthehet te kë Allahu dhe duhet të dën faljen. Nëse njeriu vazhdimisht gaban dhe vazhdimisht është në mëkate dhe nuk ndin nevojë që të kërkon falje tek kë Allahu, faktikisht thamë edhe më herë, se si iniciativa e parë duhet të jetë për vetë njeriu, Njëri duhet të merë iniciativën e ti që ajtë kërkan falje. Pastaj, Allahu gjeleshanëhu e me shiran, pastaj Allahu e fal, e Allahu e bën për i rabëve të ti. Edhe kjo që nuk duhet që njëri të mbështet gabimet e tina vetëm në falin e Allah, se është gabimi madhë, por duhet para, para, para prakisht duhet të të kërkan fali për gabimet, për gabimet e ti Shumë për njëzve, ma shtrohen duke i shiquar gabimtarët. Dhe nëse i shkan dhe i shilanë, ki frikë zotin, këthehu ka rrugë e zotin, mëzba gabime, mëzba me kate. Thët, nësi marim edhe i shishojmë njerëzit, sa e sa pe njerëzve jënë gabim të artë mdhaj, sa e sa pe njerëzve jënë zullum të artë mdhaj, kanë pasurit të mdha, jetojnë jetë komode dhe të mirë, jetojnë në formën më të mirë të mundshme të jetës kur ata jetojnë, thojnë edhe me që thëtë, ata janë gabimtarë, janë gjunaqar, janë zullumqar, po prap se prap Allahu Gjëshanëhu, ata nuk po i privan pe të mirave të ti. Kërë lej, besimi, është i gabushëm në mesin e njerëzve. Për arsye se Allahu Gjëshanëhu, dunjan, ja jap ati që edan, edhe ata të cilin nuk e edan. Gjithashto, kemi hadithet e pekamrejt a.s. nëse e shenë ndë një njeri, ndë një rapi, rapëve të Allahot, që Allahu i ka jepër pasuri, ndësa aj e shfrytëzon atë pasurinë ku ndështim me dëshirën dhe me dëshirën e Allahut ose me pëlqimin të cilin Allahu dhe është i kënaqur për të, dije se kjo është vetëm se një afatizim. Allahu dhe shanhu, e gjithë ato të mira, të cilat ja ka ja për atë, të gjitha ato do të shërbejnë atij kundër ti para Allahu dhe shanu kur të del para Allahu subhanahu wa taala. në asnjë formë apo tjetër nuk do të shiqej gabimet e tjerëve po duhet të shiqen vetë e ti, se që është që ndran raport fillimisht me Allahon, pastaj me vetë pastaj me familjen, pastaj me fenë e tina. Dhe duhet të shiqen që gjërë kryesor, duhet të i përmisen në raportet me Allahon. E, forma më e mirë, se si mi përmisu raportet me Allahon, është kur njëri u pëndohet, dhe këthejet të kë Allahun. Dhe kjo e bënd që ajtë jetë i lumëtur, edhe Allahon të gëzaj. Sikur se e kemi hadithin, të cilin jemi duke të, e spjeguar hadithin e Enes ibn Malikit, që Zoti i lëshanuhu gëzohet më shumë ku robi i tij pendohet dhe kthehet tek Allahu, sesa hadithi deri në fund, sesa robi i cili është me devën e tij i cili humb devja me ushqim edhe me pije, pastaj pejgëzimi të madh që bën atë gabimin në të shprehur e tij. Kur dhe ro pendohet e arrin kënaqësinë në dunjë edhe ahiret e arin lumëtorin për dënja edhe për akiret. Për arsye se e din se është në afer Allahot edhe është ma i qetë edhe nëse i vdi vdekja nuk e ka dertë për arsye se është pëndu, është përpjek, është mundu në format të ndëshme që ti kryan në raportet e mira ashtu si kurse në ka përësitur Allahot Gjërshan Hu. E din gjithashtu se pendimi ja falë të gjitha gabimet të të cilat i ka bër, edhe një herë të gjitha ato gabime të cilat i ka bër, i shndron në vepra të mira. Në çdo fon ka beneficione të mëdha, të pa numërta, pa me në numra nuk ka shifër e cila dëshifron beneficionet e atyre të cilat pendohen. Atëherë, çka i mbi besimtarit? Vetëm se të pendohet, vetëm se të shpeshton pendimin e tij, vetëm se gjuha ti e tij të jetë e lagët duke kërkuar falje Allahot, duke i kërkuar mëshirë Allahot, duke sa që të gabaj, sa që pe kamberi a.s. vetëm të qëndruar të ti në një ndaj, duke u dhëzuar besimtarët në rrugën e drejt, sa arë që ërshuar, një që njëherë i ka kërkuar falje Allahot i lëshanë hu edhe mëshirë. Për atë, duhet të ndinë në vojnë e ti që të kërkan falje. Edhe kjo duhet jetë pjesë e jetës e besimtarit sikur se është ushqimi, sikur se është pija, sikur se është thithja e ajrit e domosdoshme për trupin e njerëzit, gjithashtu duhet të jetë të penduarit e besimtarit për shpirtin e njerëzit, se vetëm se me pendim, vetëm se me të kthyer tek Allahu xhela shanu, njeriu e arrin shpëtimin në dunja edhe në ahiret dhe me kaq e përfundojmë emisionin ton dhe shpresojmë që do të takohemi në emisionin ton të radhës me hadithin tjetër, me hadithin tjetër ton të ri dhe lusim Allah në gjelesha në hu, që të nash përblen, në ban për robëve të ti të sinqert, për robëve të ti të cilët vazhdimisht i kërkojnë fali Allahot, për salli Allahu në ala Muhammed, në Ali,